Ermal Shori, këto janë pamjet momente për kur ka mbritur zoti Balla në presidencë për konsultim. Ermal, mirëdita të përshëndes, çfarë mund të na përcjellësh dhe përveç zotit Balla janë thirrur dhe përfaqësues të partive të tjera të paktën gjatë ditës sotme? Përshëndetje, Andrin, fakt ka vetëm 5 minuta që kanë kaluar që nga momenti zyrtar i mbërritjes së kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste zoti Tauland Balla këtu në presidencë për të patur një konsultim me presidentin e Republikës së Shqipërisë zoti Ilir Meta për sa i përket përcaktimit të datës së zgjedhjeve për ato pra zgjedhjet vendore të pjeshme. Duhet të theksojmë që kjo është një ftesë e bërë vetëm për Partinë Socialiste e konkretisht për zotin Tauland Balla, ndërsa nuk ka një ftesë zyrtare për partitë e tjera opozitare që janë pjesë e konsultimit nga ana e presidentit për saktimin e kësaj date pra të zgjedhjeve të pjesëshme vendore. Duhet theksuar që kjo është vetëm deri në këto momente, nuk dihet fakti se pse është thirrur vetëm zoti Tauland Balla dhe në fakt ashtu sikur se duhet dhe është bërë edhe më herët, është kryetari i partisë apo dhe sekretari i përgjithshëm i partisë që duhet të vijë në takim për të konsultuar për sa i përket datës së zgjedhjeve kur bëhet fjalë për ato vendore, por sigurisht në organizimin e datave të caktuara. Ndërsa në këtë rast shkretë e kundra dhe paktën në Partinë Socialiste thirrur vetëm kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste zoti Tauland Balla. Sikur se theksova për sa i përket Partisë Demokratike apo Lëvizjes Socialiste për Integrim, nuk ka një ftesë zyrtare për ta për të zhvilluar edhe me ta në fakt përfaqësuesit e këtyre forcave konsultimin për përcaktimin e datës së zgjedhjeve. Nuk dihet pse është bërë kjo le të themi zgjedhje për vetëm një subjekt politik, por megjithatë pritet që nga momenti në moment të paktën pas përfundimit të takimit në ditën e sotme në presidencë të zotit Balla, ku ishte shoqëruar dhe le të themi nga deputeti i Partisë Socialiste Arben Pëllumbi, të kemi edhe një komunikim nga ana e tij për të sqaruar se çfarë po ndodh konkretisht dhe si do të vijohet ndoshta edhe më herët. Theksojmë që të paktën deri në këto momente nuk është bërë publike ende le të themi informacioni apo shkresa pas kërkesës së bërë nga presidenca në Këshillin e Ministrave për informacion se cilat janë ato bashki pa kryetar të zgjedhur. Për fakti që zoti Balla është aktualisht në presidencë, do thotë që letra ose është dërguar dhe nuk bëhet publike pra për mediat, por sigurisht ose mund të jetë edhe së bashku aktualisht në këto momente që flitet, le të themi, do të jetë një formë përgjigje për të dhënë. Theksojmë edhe një herë që të paktën deri pak ditë më parë, ajo çka është dhënë si përgjigje ka qenë pikërisht nga Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve për tre bashki pas kërkesës. Po, të bërë nga presidenti Meta përsa i përket të tre bashkive në vënd, që është Vora, Shkodra dhe Dibra. Pra kanë qenë këto tre bashki që është dhe një informacion nga KQZ-ja presidenti, ndërsa ato që mbetën pa themi pa informacion edhe pa të paktën që nuk është thyer përgjigje pavarësisht se letra është dërguar sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave Ëngjël Agaçi, është janë tre bashki, Durrësi, Rogozhina dhe Lushnja. Po, eksakt, dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kryer ka kthyer përgjigje për Shkodrën, Vorën edhe për bashkinë e Dibrës që kryetari kandidoi për deputet. Diçka duhet të pyes, pra momentalisht vetëm majoranca edhe kreu i grupit parlamentar, jo kryetari i Partisë Socialiste apo edhe sekretari i përgjithshëm. Partitë e djathta, sepse nëse kujtojmë edhe pak a shumë debatin që presidenti kujt do të dërgoi ftesë zyrtare, zotit Basha etire tjerë në lidhe me të çfarë ndodhi në 8 janar, duke sigur nuk ishin marrë një ftesë. Nëse fusim këtu edhe Partinë Agrare Ambientaliste, ne kishim zotin Duka, kryetarin e kësaj force politike, i thatë deri tani nuk kemi marrë ndonjë ftesë. Po, e theksova në fakt edhe më herë këtë, nuk dihet ende pse është bërë kjo zgjedhje, le të themi të paktën për zgjedhje vetëm një forcë politike, ku edhe kjo, sigurisht se e theksuam që si rregull duhet të ishte kryetari i partisë së bashku me sekretarin, por është zgjedhur që ftesa të bëhet nga ana e presidencës vetëm për kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste zotin Balla, ndërsa nuk ka informacion dhe të paktën nuk ka një shpjegim nga ana e presidencës se pse nuk janë ftuar dhe nuk janë thërritur në fakt partitë e tjera për konsultim për përcaktimin e datës së zgjedhjeve. Të paktën nga komunikimet e bëra deri në këtë moment dhe informacionet e nxjerra, gjithçka mbetet për të parë në vijim, të paktën në bazë të bisedave të bëra, pasi deri në këtë moment gjithçka është zgjedhur që të qëndrojë të paktën në këtë formë, ku sikurse u njoftua dhe nga ajo të paktën çka po flet deri në këtë moment është që vetëm ana e socialistëve do të jetë në këtë takim, ku konkretisht është edhe zoti Balla. Ndërsa nëse do të theksojmë edhe një herë andi faktin që të paktën që nga dita e sotme ku bëhet edhe
përkthimi i përgjigjes nga ana e këshillit të ministrave, sjellë në vëmendje faktin që janë vetëm 48 orë në dispozicion nga ana e presidentit që ai të shpallin edhe datën dhe dekretojnë fakt datën e zgjedhjeve, duke marrë parasysh edhe kohën që i nevojitet edhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Mirë Ermal, faleminderit. Faleminderit për këtë komunikim. Faleminderit. Ishëm me kolegun Ermal Qori, këta në lëvizjet në presidencë, ndërsa nëse i rikthehemi një tjetër zhvillim,